Mirëmëngjesi të gjithëve, ju përshëndes, mirë se erdhët në ditën e fundit të vitit në fakt, dhe ne do të bëjmë një përmbledhje sa i takon shenjave të horoskopit, sepse ma do mendja se cili prej jush e shkon në mendje, si do të jetë ky muaj, muaj që shoh çfarë do të sjellë për secilën shenjë dhe ne këtë bëjmë të hënave, duke klikuar vazhdimisht në faqen më të madhe astrologjike në Ballkan. Astrologu.al. Është kjo faqa në të cilën do të merrni çdo informacion rreth shenjës tuaj. Dhe nuk besoj se ka mbetur njëri pa e shfletuar këtë faqe dhe pse jo pa lexuar mbi shenjën e tij, me informacionet që Jorgo Pulla përcjell, jo vetëm aty, por edhe në YouTube në Astrologu Jorgo Pulla. Klikoni për të parë dhe puntatën e sotme, të cilën Jorgo Pulla do ta përmbledh sigurisht për secilën shenjë. Mirëseerdhë dhe kënaqësi që të kam çdo të hënë në Villa 24 për horoskopin javor dhe jo vetëm. Do të themi diçka për muajin që fillon nesër apo? Po, një muaj me plot ngjarje të rëndësishme që do të kemi dhe kënaqësi shumë të madhe që do të dëgjojmë. E kemi thënë dhe e themi me të madhe. Është fillon, ka filluar muajin e kaluar, ndryshimi jo vetëm global, por nga të gjitha anët, lumë ata që kanë kuptuar gabimin së shkurës dhe e rikuperojnë. Mirë ata që ecin akoma pa u kuptuar që ka ndodhur më pas. Dominuese për qeshorin do të jenë shenjat e lindura në qeshor, besoj. Po, kemi lidhje me të shkuarën në anën shpirtërore dhe në anën ekonomike dhe punën. Kemi të bëjmë me binjakët, shigjetarë dhe ujorin. Po të vëmë re binjakët dhe ujorin shenjës ajrit dhe shigjetarët shenjës zjarrit, që lidhje me punën dhe lidhje me të shkuarën problematike në çift. Dhe një kujdes të veçantë që do bëjmë këtë javë, duhet bëjmë kujdes sepse gringjet, sepse datën 26 kemi pasur eklipsin hënor që ndikoi direkt që ka deri në shtator që do të kemi akoma, ndryshe kuptojmë, ndryshe veprojmë. Duhet të kenë shumë kujdes në lidhjet e tyre, sepse mund të ndahen gabimisht dhe rastësisht. Por tani ka një kthim nga e shkuara që do të stabilizojnë gjërat që ecin përpara. Ky muaj është një muaj që është shumë pozitiv, shumë gjëra që do ndikojnë në lidhje me punën dhe ekonominë, por dhe diçka tjetër që ka të bëjë shumë në lidhje me stabilizimin ekonomik financiar. Bukur fort. Fillojmë më njëherë me shenjat. Fillojmë me shenjën e dashit. Dy gjëra kryesore mbani mend ju, shenjës së dashit duket se dokumentacione. Ka një diçka shumë pozitive, madje ideale me germa të mëdha, në ndryshime që do të keni dhe mundësitë në lidhje me punën, por dhe dokumentacione. Në lidhje në fushën sentimentale, një kujdes të veçantë do të bëni, për ju që keni pasur lidhje me të shkuarën, gabimisht apo dëgjim fjalës të ndryshme, tani stabilizohen gjithçka. Ekonomia dhe financat janë në favorin tuaj. Vjojmë tek shenja e radhës që është shenja e demit. Për juve të kësaj shenje, me qenë se jeni pak grindeni në fakt të shenjës së demit, në lidhje me të dashurin, me bashkëshortin, me bashkëshorten, me çështjet që ndikojnë pikërisht në këtë periudhë, por nuk është faji juaj, po ndikimi planetar dhe Merkuri në këtë kundërt që ka filluar dhe ndikimet që ndikon 10 ditë plus minus për para, u jep shumë gjërave, i shtyn pak më tepër se ç'duhet. Do të jeni kujdesshëm, të vëmendshëm dhe me këmbë në tokë. Përse përket lidhje me çështjet që kanë bënë me punën dhe ekonominë, është diçka shumë pozitive, por një lajm shumë i mirë që mund ta merrni këtë javë në lidhje me çështjet e punës, një lajm shumë i mirë është ky, apo i dokument që do të arrini të një gëzim shumë të madh dhe e prisni për shumë kohësh. Gjithashtu, në lidhje me çështjet ekonomike financiare, është një mundësi e mirë për stabilizuar anën tuaj profesionale apo ekonomike në jetën tuaj. Shkojmë tek shenja e radhës që janë binjakët. Binjakët dashur, një vëmendje do të bëni, keni kujdes, sepse edhe pse dielli në shenjën tuaj në një kënd të vështirë që bën ka filluar nga javën e kaluar, gjatë ditën e premte dhe deri ditën e njëte të kësaj jave, bëni kujdes, mos mund nxitoni. Në rastin konkret, keni të bëni për këtë muaj, është një muaj shumë pozitiv, po do lëvizin shumë gjëra, shumë gurë. Keni kujdes, dini rrugën mirë se ku do të shkoni, sepse një gabim i vogël mund të prishi punë e 10 viteve të shkuara. Do të keni kujdes nëse keni problem, zgjidhni tani, është kohë dhe momenti. Ekonomia, financat, ndikime shumë pozitive. Gjithashtu, ka diçka shumë të mirë në lidhje me një çështje të largët që lidhet me anën shpirtërore, bashkim familjar. Shkojmë tek shenja radhës që është gaforja. Për çështën e gaforës, rastësia bën çuditëra. Jeni në kohën më të mirë, kohën më të lulëzuar. Tani është një moment perfekt në fushën ekonomike, në çështjet bisedime të rëndësishme që ka të bëjnë me punën tuaj. Një gabim i së shkuarës ndaj jush apo çështje gjyqësore, e me firmën dhe me vulje rrëpulla e keni të fituar, mos më mërzisni fare. Ka diçka shumë të mirë dhe një ju jeni në vend të kyçe, ju jeni kanë bënë me ligjin, me vulosjen apo firmosjen.
tani dalin në sipërfaqe gjëra që do të çuditeni ju dhe unë bashk, për shumë gjëra që do ndikojnë këtë muaj. Por jeni ju fituesi i shumë shumë gjërave të tjera që do ndikojnë në punë në çdo drejtim. Ana ekonomike dhe financiare askas varohet për sa përket kësaj jave, po dhe muaj që po futet. Shkojmë tek shenja e radhës, janë luanët. Për ju luanët dashur, dy gjëra janë kryesore. E para, i problematik që keni këtë periudhë, do ta zgjidhni, ka të bëjë me punën, por jeni në një dilemë. Për blerjen e qoftë një sendi apo një pasojë paluqme, diçka tjetër, nëse nuk jeni të sigurt mos e blini, prisni. Nga 15-i dytë i këtij muaji, gjithçka do të ndryshojë në jetën tuaj. Pozitiviteti, mundësia, ekonomia, juve që keni të palidhur se keni një lidhje me probleme, e zgjidhni, stabilizoheni. Për ju keni në udhëtim, përgatituni, bëni gati valizat sepse jeni drejt udhëtimit, sidomos në Europë. Shkojmë tek shenja e radhës që është Virgjëresha. Virgjëresha po bën një muaj gati që nuk është stabilizuar siç do. Shumë fjalë fliten mbas krave, shumë biseda bëhen të paqarta. Duket se javën që lan pas ka qenë e martë mërkur. Dhe deri tani flitet edhe nga një person i tretë në ndihmesa që kanë pasur nga asaj kohë dhe tani do kuptojnë shumë gjëra që gabimet që bëhen nga të tretët, ata persona e kuptojnë dhe thonë dhe mund të kërkojnë ndjes për disa gjëra që kanë ndodhur. Por juve si Virgjëresh, në fushën e punës, lidhje me ekonominë, marrë vendime të rëndësishme, është koha tani. Gjithashtu në anën shpirtërore, të palidhurit i diçka shumë interesante, një rrugë dy punë, fejes apo martesë. Gjithmonë, juve jeni me hën, lidhuni me hën, martoni me hën, vazhdoni dhe në lidhje me punët e reja me hën, sepse do dilni në anën tjetër, jo mirë, po 100% të fituar. Ekonomia dhe financat, mundësi të reja që do të keni të një tutje. Vijajmë të kshenja radhës që është Peshorja. Kjo javë lidhet me familjen tuaj, Peshore dashura, dhe me ekonominë, por një kujdes të veçantë do të bëni për këtë muaj në lidhje me disa çështje ligjore. Nëse keni mundësi të mbyllni, mbyllni. Por juve që jeni në vend të kyçe, që lidhet me çështjet ligjore, ju që jeni shumë lart, hajsusaj. Por juve që keni të bëni me çështje që takime po shtyhen takimet, kur shtyhen takimet, mendojeni pse po shtyhen. Ka të bëjnë. Por juve që keni në lidhje me pasojë paluajtshme, keni një problem aty. Bini pas, kjo varet pas një individ, sepse kur është bërë, ku ka ndodhur fenomeni dhe shumë gjëra, por gjithsesi, keni mundësinë dhe rëndësinë të veçantë që ta zgjidhni pikërisht në këtë periudhë. Është një periudhë ideale për të rregulluar, për stabilizuar dhe problemet që keni pasur në shkuar, ti zgjidhni tani. Përse përket lidhje me çështje shpirtërore, një lidhje problematike që keni pasur me dëm dhe me gafore, e keni mundësinë tani për ta stabilizuar atë. Në lidhje me çështje ekonomike financiare, nuk mund të them askas mbarohet, por kujdes nga blerjet tjeni shumë të kujdesshëm, mos u nxitoni në blerje, mendoni 100 herë, vendosni një herë. Shkojmë tek Akrepët. Akrepët, me qëse kanë bëjnë me gjashkëndë që bëjnë Plutoni me Marsin dhe Saturni me Hënën, është një mundësi shumë e mirë tani në këtë periudhë për të parë në lidhje me gjendjen financiare, nëse do të duhet të merrni përsipër një punë të rëndësishme, mendojeni një herë, po jeni gati ta merrni këtë punë, por gjithashtu për juve që merrni mjekësi, apo keni syrin për mjekësi për vazhdimësi, lidhje me juve që keni provime, garantoj me 1000% që është diçka interesante dhe shumë, do t'ju surprizoj ky muaj juve, sepse është muaj ideal për gjëra të tilla, sepse njerëzit që djersisin dhe tjerët nuk ja vënë re, ose nuk i u japin për të kaluar kohën, por kjo është i problem, dhe juve vetë në vetë vete do t'a fitoni, duan apo s'duan të tjerët, a kretë të dashur, mos i vini re çfarë thotë dunjaja, shikoni drejtimin tënë, sepse ju vetëm se do keni mundësinë t'i stabilizoni, të realizoni gjërat, por është momenti perfekt tani në këtë periudhë. Përsa përket udhëtimeve, ka të bëjnë shumë dhjetici i tretë, fakt i shenjës Akrepit, por gjithë java dhe muaj, mbas datës 10 të muajit qershor, do më kujtoni, kam për të ndodhur gjëra dhe fenomenet të mëdha dhe ndikime pozitive për juve të shenjës Akrepit dhe mundësitë e reja që do të keni. Në anën ekonomike financiare, mundësitë janë pozitive. Dhe një bashkim familjar që ka të bëjnë me Zvicër, është një mundësi e mirë kjo, mund të realizoni. Shkojmë tek shenja e radhës që është Shigjetari. Për shigjetarët është një mundësi shumë e mirë tani në lidhje që keni pasur me probleme, lidhje të së shkuarës, kjo javë dhe java tjetër,
që fillon është diçka shumë e mirë drejt Mërkurën, mundësi të reja që do të keni në lidhje me çështjet e punës, lidhje me karrierën tuaj dhe ekonominë. Duke se qërat janë favorin tuaj, por një pun tjetër plus do të keni tani dhe një person që do të ndihmoj në anën ekonomike, është një mundësi ideale dhe perfekte. Mos u nxitoni në marrë vendime, sepse është koha tani për të parë ç'do të bëni në ditën e vazhdim. Vazhdimsi e përgjithshme për këtë muaj dhe kjo javë është idealja në favorin tuaj në ekonomi dhe në çështjet e tjera. Shkëm të kshenjë radhës që është Britsjapi. Për ju të shërës e Britsjapit, me kjesë një gjashkëndës që bënë Saturni me Hanën dhe Saturni me Marsin, do të thotë që, me kjesë probleme ekonomike që keni pasur, i zgjidhni tani, një çështje kredije, që është në praktë një zgjidhje për ta fituar, ka të bëjmë diçka me shtetin, ka të bëjmë. Këto që japin Europa, do më thënë, diçka bizneset më va, do të amerni. Dhe nëse kjo, një takim që mund të bëni ditën e mërkurë, ditën e njëte, mbajni mend, ditën e mërkurë, ditën e njëte, dhe javën që vjen fillimi i muaj qershor, do merrni 5, po do nxjerrni 25, nëse e bëni në këtë hark kohor. Është koha më ideale, më perfekte. Zgjidhje problemeve madhore, e keni tani, do t'i zgjidhni, sepse është hëna në të ngrënë. Çdo problem që keni zgjidhet, pastrohet. Prandaj them kush ka probleme dhe gjëra të tilla me shtetin dhe lidhje problematike me të mëdhaja, zgjidhni tani sa s'është vonë, se nuk do keni kohë pastaj mbas datës 14 mos prisni të zgjidhni probleme. Vetëm do shtohen pastaj. Prandaj tani është koha për të zgjidhur ato. Vjen tek shenja radhës që është Ujori. Për ju që është Ujori do mbani mend dy gjëra, e para do arrini të zgjidhni një ngërç shumë të madh me njohjen tuaj, me të dashurën tuaj, keni pasur probleme më përpara, një njohje që nuk heci për një arsye. Arsyeja është që fjalët e të tretëve ju prishin punë, por këta të tretë tani çuditërisht do zhduken sepse nuk kanë çfarë të thonë, sepse ju do ta zgjidhni këtë ngërç, këtë problem nga erdhën ato lajme fallso do thosha, dhe do jeni ju që do vendosni për të ardhmen tuaj. Është momenti kritik perfekt për ta zgjidhur në anën shpirtërore. Në çështje ekonomike financiare nuk keni pse të shqetësoheni fare sepse koha po ecet dhe ju e dini shumë mirë se çfarë doni dhe ja arrini qëllimin tuaj. Shkojmë tek shenja e radhës dhe fundit janë peshqit. Për ju që peshqive, keni një mundësi tani në këtë javë e premte, e shtun, e diel, ditët më ideale për zgjidhur gjërat. Muaj që po futet nesër, ka të bëjnë kaq shumë për juve të shenjës së peshqeve, që lidhet me çështjet e dokumentacionit lidhe me jashtë. Një problem që keni pasur juve jashtë Shqipërisë, në diaspora, ku diun, në shtetet evropiane, apo të botës, me ligjin, tani do të zgjidhet ky problem. Do dali një ligj, do ta dëgjojmë këtë muaj, që është në favor të shqiptarëve, në favor po, janë ndikime pozitive. Dhe shumë gjëra do të dëgjojmë muajin qershor. Po. Është i vetmi muaj i vitit që do dëgjojmë, do çuditemi unë dhe ju bashkë për gjëra që kanë përdodhur këtë muaj. Hapni televizionin dhe shikoni çfarë do të ndodhin në fillim të tani, domethënë në fillim edhe në vazhdimsi, avash do të jenë gjërat. Në lidhje me çështjet ekonomike financiare, mundësitë do të jenë të mëdha dhe në lidhje me anën shpirtërore jeni në kohën e durë, momentin e durë. Ishin këto dy shenjat për sa përket kësaj jave. Të falenderoj shumë Jorgo dhe njëherë për ta rikujtuar Jorgo Pulla, astrologu Jorgo Pulla në YouTube për puntatën e sotme dhe gjithashtu dhe shumë të tjera dhe gjithashtu edhe të klikoni në faqen më të madhe astrologjike astrologu.al për të parë dhe për të marrë informacione të ndryshme rreth shenjës tuaj të horoskopit, duke qenë se edhe në kohën tonë është pak më e limituar minutazhi, për të marrë të gjitha pyetjet që mund të kenë shikuesit dhe ata që pyesin vazhdimisht Jorgo Pullën rreth vendimeve që duhen marrë, rreth projekteve të ndryshme, gjithmonë bazuar në fushën astrologjike, që është një fushë shumë e zgjeruar, apo jo. Të uroj javë të mbarë, mirash të hënonarshme, shkëputemi për publicitet, takohemi në kuzhinë me Idën.